Nga totali prej 1.15 miliard eurosh të cilat u mblodhën më datë 17 shkurt në konferencën e donatorëve në Bruxelles, vetëm 295 milion euro janë donacione, ose më sakt 26% e totalit. Pjesa tjetër, 853 milion euro janë në formë huaje, ndërkohë ndërsa rreth 3.4 milion euro do të jepen në formë shërbimi apo mallrash. Të dhënat zyrtare të Komisionit Evropian tregojnë gjithashtu një panoramë tjetër të vendeve donatore, bazuar vetëm te parat e dhuruara në formë grantesh. Emiratet e Bashkuara Arabe me 70 milion euro janë vendi që ka bërë donacionin më të madh në formë dhurimi si shtet individual, duke u ndjekur nga Turqia me rreth 44 milion euro. Vendi i tretë në listë dhe i pari mes vendeve të Bashkimit Evropian është Gjermania me 11 milion euro, ndjek Zvicra me 9 milion euro, Italia me 5 milion euro, Katari me 4.6 milion euro, SBA me 4.3 milion euro dhe Holanda me 3 milion euro. Franca ka dhëruar vetëm 1 milion euro, ndërkohë që ka dhënë 60 milion në formë huaje. Komisioni Evropian me 115 milion euro është donatori më i madh në absolut. Të gjitha këto para të dhëruara do të vinë në formë grantesh. Sa i përket parave të mundësuara në formë huaje, në krye të listës është Banka Islamike për Zhvillim me 383 milion euro, e ndjekur nga Banka Botërore me 106 milion euro, e më pas Banka Evropiane e Investimeve si dhe Banka e Zhvillimit të Këshillit Evropian me nga 100 milion euro secila. Po të bëjmë një krahasim mes dy listave zyrtare, atë të pjesëmarrësve me atë të donatorëve, vëmë re disa detaje të tjera interesante. Monako, Maroku, Letonia, Lituania, Irlanda, Kanadaja, Izraeli, por edhe Vatikani dhe Spanja ishin të pranishëm në konferencë, por nuk kanë dhënë asnjë formë donacioni për Shqipërinë për të përballuar situatën pas tërmetit të datës 26 nëntor. Madje edhe Maqedonia e Veriut nuk ka dhënë asnjë para në formë grantesh apo huaje, por vetëm 100 mijë euro në mallra apo shërbime.